Përshëndetje të gjithëve drejt për së drejti, jemi në Sot Live në Shqipëri në ekranin e Report Televizion. Do të qëndrojmë deri në orën 14 për të përcjellë tek ju gjithçka që ndodh në kohë reale. Pa humbur kohë, ju njoh me disa prej zhvillimeve më të rëndësishme. Marrëveshja për emigrantët me Italinë dhe amnistia penale do të kalojnë për votim në seancën plenare të ditës së njëjtë. Lajmin e ka konfirmuar sot në mbledhjen e grupit parlamentar të Partisë Socialiste, kreu i grupit Bledi Çuçi. Prokuroria e Shkodrës i ka përcjell materialet Ministrisë së Drejtësisë bashkë me kërkesën për ekstradimin e Ibrahim Licit. Ky i fundit u arrestua javën e kaluar në Turqi lidhur me vrasjen e Endri Mustafës në maj të vitit 2021. Gjykata e posaçme e pranoi këtë të hënë kërkesën e avokatëve të Recep Arapit, njohur si KEP Arapi, për të caktuar edhe ekspert që të kryejnë ekspertizën mjekësore të tij. Arapi, i cili dyshohet për tentativë për vrasjen e Xhevdet Plakut, i njohur si Akili, pretendon se ka probleme shëndetësore që mund t'i rrezikojnë jetën në qeli. Policia kufitare greke sërish ka njoftuar palën shqiptare se rruga nacionale Kaplaqi-Anin do të jetë bllokuar për shkak të protestës së fermerëve në vendin fqinj. Nëpërmjet një njoftimi zyrtar para greke bën me dije se aksi do të jetë i bllokuar për kamionët dhe autobusët. Natyrës së bukur të Luginës së Thethit së shpejti do t'i shtohet zipline, një aktivitet më shumë për gjithë ata që zgjedhin të eksplorojnë bukuritë e Thethit. Kryeministri i vendit Edi Rama ka publikuar pamjet, ndërsa i fton të gjithë për të shijuar pamjet fantastike që ofron kjo zonë. Nëna e Aleksei Navalni ende nuk është lejuar të shoh trupin e djalit të saj të vdekur para 3 ditësh në një burg të Siberis. Kje misteri e mbulojnë se çfarë ka ndodhur me ish kundërshtarin e Vladimir Putin, ndërsa e veja ti do të takoj sot kreun e diplomacisë europiane Borrell. Një grup intelektualësh e cilësojnë çështje kombëtare serioze promovimin e disa individëve në media që paraqesin teza të ndryshme kryesisht për gjuhën shqipe pa baza shkencore. Ata kërkojnë që autoriteti i mediave autovizive të marrë menjëherë masa.